Në ditë të tilla si kjo e sotmja, ta quash monotonin monotoni do të thotë që i ke rënë pikës. Por në qoftë se i bie pikës, atëherë mirë se erdhe në barin ton, bari më i gëzuar në balkon, në Ballkan. Madhu trasho, nuk shtyhet fare. Po, pra, po. Zakonisht kena me qamomon, po sot që ka grup fare. Që grupë më sot që nga pusetet? E po, ky blokim ka nevoj për shblokim. Që nga i grupë, sa nuk më bëhet as tu që rasë në me një gjithë. Oho, po pse ma kure ke boti i gjotë tjilë më prepara me non Tereza, ha? Si mërë babë mislimi nuk e pas këm bohu një gjotë tjilë. Oho, te zemira e pas ke bërti një gjotë tjilë, ha? Ti nuk e ke bërë mërë tonë edhe kur kanë qenë kampionatet më të rëndësishme. E, kam një ide! Mos e thuaj, qiko, më mirë i fusim në i futbol me Zara. Po këte ide kisha më tonë, së këmë kene dzu mëndje. Po, nga që mëndja jo dhe është si Google, pra ndaj. Mjafton një klikim edhe i ledzon që të gjitha. Jemi shumë i bje që njoni mos të lojë. Ore, ne gocat nuk na ishë njëri nga loja. Oje, pse këshu timi? Se këshu të mund, Gjim djali. Po, ju pse bu një fjallë kotë? Ne e bëjmë këshu. Ndajemi dyshe dyshe? Kush humë ne fushëm? Po pëse sa bëjmë 5 pjestin për dyri, qo? Tresush! Are, mu do me ma fut tje? Pasaj kam gëllur matematikën në shkollë, ti si ke vijt e punën. Ti dhjë për qalë tje? E, më kishtë i natë zysha. Dhe i lini këtë mua bete? Në thoni si do ndajemi? Dyshe, dyshe! A pra në ndajti shokuricit? Po pra, ja, unë, me 100. Ti me toni, toni me muhu, me ty, dhe rritë, ajma ma ta, ne bashkë gjithë, se ti. Jo, nuk shkon, gotë, qunë, gotë. Sepse i bia o ti, o toni, o rritët ngelli pa urtak. Jo, unë nuk ngelli tek, se e kam shumë tërsi. Urdra. O, se këshu ti, pa edhe unë pas kam shumë tërsi, pa me ngelli tek. Vë ti gjimë dhe po e pate pak tërsi, tjepi qik rritë nga fati vetë se shoka këna. I sekond ti në nazjuarësi, shoqëri, legu, të shkojet vitë gjithë të cilin gjepin e ti, doli dhe merim kjo urti. A, bugur, ta futit, është jeri urt. A ta marru një kushurirën timi që sa ka ardhë nga Gjermania? A mo është shumë e mirë dhe vdes për futbol të avoline. E, Olale, po qa bunë Gjermania, jo? Me qa merët? Njo, nuk është e thonë të në e thush, komplet, dhe me thonë me qa merë, thush qa dush, s'ka arë e problem. Po, më ka thonë që studion për mjekësi, merët me transportim truri, gjyra tila... O, Alma, seriozisht e këti? Jo, seriozisht e ka ju, së mund se kam kuptuar një iherë. Përsa e jeshtë Shqipëri, ri me mua se s'ka me këtri. Po, se jemi rritë bashkë. Hajde ma, kur s'ke pullën, do t'am sorën, qa do bëjmë? O Gjim, nuk po të thot t'am përshku shi anë, po të thot ortake ke loja. Lele, për kullos, është mjeqet që është dhe ne gjotë të omëll, a? Prit, Gjimi, prit, se nuk do shgënjesh. Ja, ti bëj telefon. Po, bojme se ne gjithë se si na duhet një shok për lojë. Në të rasin tonë një shok që ta kemi edhe shokje. E, kush e disin do jetë e kushurina Almën? E pse thuk të t'i gjimë? Përse shifë Almën zjerë si nona drejqit, logarit të kushurinën të ashi. Kushurira do jetë si kushurira e nonës drejqit. Ore, kështu thoni dhe për mua ju kur si jam tonë? Jo, në vdekshti jo, që ne asë për Almën nuk flasim me pakave. Jeni të sigur? Po, se Alma nuk ka merë vesh kur se kur është me fytyr edhe me kuriz. Kam një gjithë pare të përë. Qim që ke edhe një dy njolla aty, që s'ka detergjent që ti marri për sipër. O, nëne. O, prinjë të! Një ditë më vonë, pas një nate pa gjumë. E, quna, po ku mbeten të mëzën atë shmëndën? Ku shë gocët e? Kanë ikë palestrë e vla. Dojë t'i kesh ka jo parokjeria jo dhe plako, që shkojnë qëtë mundë. A, imja. Këma Alma në parë shumë më plako. A, kishtë u dhe thes patate, ka? Një dy shalqit e skjetlat, i kishtë një ladhe flokët para, original, po original Sandokani plako. Ujma, Qëne të parokjeria jo me ushqime me vete, sis? Po kanë qenë të bë pazarin, ka thunaj se përshkejt bëjt dhe thëjnë me këtë rrugë. Po ima, ne ka qenë të të lyme, përsh do shkullin pulla posat, ashi. Po, për një femër, është e rëndësishme që të parakitet mirë, ditë në partë kampionatit, pastaj letë zhubravit i kasurati, sa dojë. Bashkëmërtia vashti se na e bu në Almën, David Begam që e merë edhe parokjerin këtë dhoma e të zhveshjes. Po ima, njërse për Almën e dimne.
po imagjino si do jetë kushurira, Alma. Kushurina? Po Alma është patate. Kushurina burdungull, gjellë turli, plago. A kena falë, plago. Një më rovështi, mës ma falë mu. I majni për vete se s'është vit i ri këtu për mu. Që shko ble një qa janë këto... Shko ble i laq robash aty e merri sa pun falas. Për të shi... Dikush dhe i lajt durët me këtë mua betër i qose. Jo për qose, unë ko melën. Gjimi ka Almën, të shi ty të ngjeri... Sa puni? I dobja fërnet jari. Kushërira e Almës jeni? Jo, gazetare. Haj, tung! Plago, mirë që i iku se mu morë fryma. Sigur kishte dal nga... Nga të serë mobili më bunë. Po, pra po. Zburë, gjysë një li, si hermafroditi ishte. Chernobyl, Riqi, hermafroditi. Hemi ti, hëti, zyshe gati ti nga gomë, dorë ti tafshishti, gati ti. Tash, tash. Hami ku je? Te që i brije si ju? Po që do aty, mi goce, që do aty? O, zoti madh, dëgjo tani, do ecësh drejt do dalësh te Selvia. Po, nga Selvia do kalosh majtas dhe do dalësh mu te frigoriferi. Po, mos merë birra aty mi goze se kemi sa dushtu te bari. Sot. Ku je tani ku? Te polici me dorë. Po, mos ja jep mi dorë, mos ja jep dorën, lëre. O, zoti madhë, tashi, do e cësh drejt, do këthe e shmajtas, do dalë shumë të zoguzi. Aty këthe Shqiponjën e Kamzës, po. Hëmi e shef zogun e zi, pa ty pra Shqiponja Kamzës e më të shmënde. Dë gjotani, po. Do e cësh drejt, këthe sa e dytë majtas, do dalë shumë të Shqiponja e Laprakës. Po, aty këthe doganën. Po qërë do të dogana mi go se i kam bëllë daja ato mua bete, se më lajthite, fare më lajthite. Mirë tani, asë njëmi metra, do e cësh drejt, ke lokalin, ke barin aty. Jo bari i parë, asë i shtati, le zonë aty me tabelë, super bar. Po nuk e lejon bashkia reklamat e mdha. Si? Si? Po ku ke hartën celular për që më losë kotë? Debile! E më mirë, mirë, mjata. Ta kena falë, plako. Ma keni futër qunëm. E më mjaftë, ma. Mjaftë të bëtë cigrate liga aty. Normal që të nga të rojë tjetra ka një jetë në Gjermani? Nuk ka një jetë, jo, dy vjetë ka. Po dy vjetë sa një jetë janë, Alma. Unë një avë shkova në Budva dhe kur u ktheva nuk orientohesha dot. E po nga që u ktheva në shtyllin me trup, pas taj me kokë zë mërë prandë. Po më shpirti, po, se na u dojgje që dit në parti dhe vazhduam të qanim gjasht tjerat neve. Po pëse mërë tokë ishi i tha bachet e tjesë kishti lukë kosë për ty mën. Le me mërë gjimë se s'm ka ndalethet akoma. Qepshme, mës të të vjenë kjo foka Almës me mu ste që t'kallu hafër t'futi të rënqet me që s'të delë për 6 muj. Qepshme. Me lëtë, me lëtë. Një nga të pak të raste kur të hynë lapa mren. Looks like a girl, but she's a flame.
Alma, përfundimisht jetë çuditshme, më shkoj taksia 50 euro. Më shkoj në piri 150 me. Po do dha që edhe taksisit 50 euro? Qa të bëja, normal zbrita nga shpia, i rash të rana së rrethe për qak, si përfundimisht dy palate larkë shpistime. Dhe kom shie tje? Grupi, kjo është Shilda, kushurira ime. Fatkeqësisht. Ma bukur s'ke fol, Alma, si sot s'ke fol një tatë ti. Gëzohem, Ilda. Ta dishti sa jam gëzu Gjimi jo? Për pak, Gjimo, për pak. Unë jam aji. Aji kush? Aji pra që do të majtë shantat kur ti të bësh pazaret. O të shëtis me makinë e të shketi naftën e pagu i vetëm. Edhe harrojat punën e 50 eurë që tani ke rriqin tati. Kurse pa pushime dhe jemi bashkë në të dy. Ndërsa unë... Ha, kush e ti? Unë jam i fejuar i Elës. Lumëturisht i fejuar. Ndërsa kjo është e fejuar a ime, Ela. Ilda. Jari, jari e ka emre në kjoj, pa e ka shkurt jari. U, më falë, Toni. Toni. Gëzon, Ilda, Ilda. O, Gëzimi është i tëri i vini këshu si... Si koleksion! Jo si koleksion, si kolektiv, Ilda. Po këshu është kur do të flasi fjallë të ndaje, budolaj. Ma është në të duar, ti se. Pasaj bukur bari këtu, s'kësha është ndë njerë. Ashtu? Alma ka fajnë! Pëse u? Pëse pëse timoj, pëse se ke s'jel njërë kushurirën me? Ase t'na jepshin numri në Gjermanisa, që kujtoti se nuk shkem me ta respektu do t'netu në Gjermania? Kemi duajtur ndë njerë në futbol tavolinë, Erici? Jo, na është dashur ndonjëherë ndonjë lojtar në Riçi? Jo! E kështu, kështu. Të rujtë zotim i gotë si qike. Si flutur të bëftë mamaja. Gëzohem, asta gëzohem Gjimi jotë. A mënë zotë, pas ka pasë zotë pushim, adita, shtim. Eiii. Isa ke, isa ke. Rria të Riçi si... Dhe pas gjysmore, ka që desh që gjithë shka të shkonte përshesh, gjithë shka kaloj në normalitet. Ore, për nuk është drejt kjo tashi. Edhe kampionati i fundit në Uganda e ofi në shortë këtë pun tashi. Për qa shorti thu ti mërë burë? Burë që është burë nuk lunga lafi kur. Je, për që t'avën furë? Që t'avën furë e? Që t'avën furë e? E alë drejtë e kome këtë më beti. A mësën drejt ka Gjimi tashi. Një metra i qofte, ti dashka dhe kyll. A me shorta ty? Po ti qa do ti njerë, ti përjashtosh e shorti. Ua, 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 pëse përjashtosh e shorti mi? Ku se ka bërë të lopa e? Apo gjeta rrugur? A vashmi, a vashti se nuk ta rafi njëri vichin. Oje, për ta rrau e rraf vetu, se ka zota uri këtu. Po me shorta dhe mu se zjasni, po ju them. Se nuk është dhe mirë, tashi. Dy veta nga i familje një skuadrë, janë asha u dikush nga burë. Se mbajnë do të ejla këtë muakët? Po ta man pra. A jo, ma alë më njo, se do ishte më mjë me ty që nga që kemi dhe mbështetjet. Ha, ma ha, se po të heqë dorë, unë direkt rëzoheshti. Po ti, pësës jepi shkop matë si do matë jam bache këtë? Ja, ma ra. Me short po theme dhe mos e zjasni! Na, po si blateri kjo më la, si blateri kjo më la, si blateri kjo më la. Ja po ti vend të shizaj, qip, ne? Kjo mos të dali topi, apsaq, apsaq. O, offside, offside, o gjimbylo. Dako, këta pas ka vesë si familje më la me korrigjatorë në dorë. Se si një të meret me vesit e veta? Kampionati është kampionat edhe topi është një rumbullakot. Ha. Ori që i që duar nga qanta se vetëm patate do gjeshat. Ha, po jam të kërku i farcolet për gjithë ata që do qajnë pas shorteot. Mirë, hajde me short. Me short. Me mas ka short aty, nuk ka short po të mërti. Me short. Nuk ka short po të mërti. Me short. O njerës! O njerës, më falni. Se nuk e bëmë kështu, vajzat zjedhin djemte dhe ndajemi në grupe. Kaj që thjesht. Po, shumë bukur. Ja, po, fëtis ka bukur kjo. Ma shumë. E ti që atë nëmë? Që të zjedhi Ilda e para. Unë zjedhë Toni, Toni, dil nga reshtë t'i këti. Me qinë se është hera e parë që më duhet zjedhë për sërim. Ti duhet dishtë zjedhër se duke është që i vajzë inteligente me munges të kësuar i një lanca, apo jo? Shiko, për mu zjedhë këtë durë se nuk ka problem. Unë jam mësu, mos të kemë kur fatë në këto konkurset e... E bukurisë. Kushe di se përse? Po normal e mërton, ne ishim kopësht, bëjshim përbardhe me 7 gjugjat dhe zysha këta edukatoria e mështilte me këshu shaltë zite duke si shtrika përbardhës. Shpedo ku mungot e mundi qetit bota të rollin e ti gjugjit vogël. Doa dhe unë nëse, doa dhe unë nëse, doa dhe unë nëse. A për jo, e? Atër unë po zjedhë. Bravo, këte, këte. Ricin! Shef që duzi funi doli me kopili? E, ami, sërkale, e pe?
zgjodhin nga flokët plagu, se kam nejtë bukurin më të mëllin e ty. Po, si që të mënë, qam gjelet më ngecë mua. Hajtë më në të. E dhja që të më zidhi. Për zotin, ala me të femre këtë kushurirën. Me se nuk është aqë mirë, ka defektet e veta dhe ajo. Që defekt është mirë, ka tru perfekt? Si femirë se ka sa defekte. Nuk shof gjë, Alma. Kyçet e këmbi ka shumë të fryra. Kyçet? Po sa ta shikojnë dërte kyçet e këmbi, ajo ka ngellë qëtë zanë për erë dytë. Mua më duket perfekte. Moj ti, o si e gjelosa ti? Unë gjelose? Ti mi tip se kusht tjetur, unë? Jo, as pak. Je sigurt? Kyçet e këmbëve ka të fryra gjithsesi. Gjithsesi, kjo është kushuria jote dhe unë e bëra. Po të çne që ti pijë kjo dashuri e madhe për kushurinë time. Po si dashuri, pse dashuria quan ti kur të pëlqen dikushën? Sa mirë është me. Po. Oh, po çfarë do thuash për tonin atëra? Apo këtu është ndryshe, se del në teorinë kush të rre të do. Po, gastin ton kush të masakron të do të çmendurisht. Qelba fare më duket. Qelbe? Pa mos isha Alma që njohun? Po. Apo këtej? Hajde një quna. Okej, më nga këmba jeans. Kujdes. Kujdes. Tani, ha? Pak më këtej nga këmba jeans. Kujdes. Quna! Këm dritat më duket! Jo më si këm dritat pa e ke nga dhimja, më mu. Që ka më? Qa ke më gjim? O gjim? Nëse nuk është në një gjë e madhe. 23 për 24, apo është si për komës time? Komës? Jo, më pëse, mu nivellin duket kjo, më së bujë. Po jo, më jo qa nivellin, mëse do të qikë më këti nga koma gjim. O, Luna ime! Luna Ricci! Hajde, Luna Tonit! Nuk më ndalin nunat nga dhimje, leviteni më! Ha më ndimojnë një qikë më spejtë! Ua, ka të kasu kërën e! Po qimë, po folja burë, o qimë! Ka po shka më së më dhërdi! Po folë më qimë, në e bo allo! O, qaj! Se po ashtë? Si se pema, po! Pas unë se pashëm! Dhe ashtë pirë dhe dilë! Mirë, oke, hajde, hajde lujmë të shqizës! Ka se qohet vetë! Hajde, qimë, hajde! O, qimë, brave më! Jo, nuk u ka vrapa, ha? Të ndërruar zonja dhe zotrinj, kam ndërin të praqes për para jush presidenten e Federatës o Futbolit me Zara, detojn albaneze Calceto, zonjushën Zhozel Blatër! Falimderit, zotë idiot. Falimderit të ndërruar pjesmarës. Simultanen e deklaroj të hapur. Simultanen. Pasi të thot dhe dy fjallë, zonjusha Michelilda Platini, të rutëm kaloja mikrofonin edhe Riberis, edhe letë filloj dasme. Sigur kësh kopit ishte hel, sigurisht që nuk dhe ishe më qingji, po gëllërime ndushë, bebe, bebe. Zonja Platini, fjalla për ju. Falimderit. Ish bim frohë in Albanian të zajnë. Jam shumë e ndëruar që ndodhem në Shqipëri. Ma dje, këtu do doja të citoja dhe një pedagogun tim të qisteve Indro Qisto Testinale, që kur vizitoj Shqipërin për herë të parë, tha... Uaqa kuqurive! Jo, jo, tha që mund të kryet në Shqipëri edhe transplanti trurit për gomerët, si puna jote. Hajde edhim shorti të shqipë. Stikelinike tam tam tam, patikelinake tam tam tam, stikelinike, patikelinake, cikelinake, tam tam tam. Kjo mund t'a bëjmë dhe me orthimin orthi tim tim tum, orthimin orthi tim... Jo, e bëjmë këshu me tekson bitqift. Po. Unë bëjmë vëdhëm kush pëtoni pari. Okej, si thot zonja Platini, kush pëtoni pari, kapitenet të vinë këtu. Hopa. Ndaj! Që shkoni? Dhe që t'pëllahen. Respekt për vajzë. Kush pëtoni pari? I pari! I pari! Okej, Alma me Gjimin, unë me Tonin. Okej. Loj! Më falë pak ti, zonja Platini. Kur është Zari? Gati? Gati! Gati! Ade! Ku
kujdes! Kape! Te kontra pritit, kape! Gol! Gol! Hec! Jepi zemër! Jepi zemër! Kujdes! Bravo! Jepi zemër! Kujti jafa! Jepi moj zemër! Kujti jafa, bur! Jepi moj lojës, jepi! Bravo! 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 Gol! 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 Loku! Kaps! Te ke mene për ta suriti! Idiot! Hec, tashi! Flak! Flak! Debil! Hec! Kujdes! Po! Na vlave, më shakete ka me gishtat e nisat, Allah, ka vlau një nën, një bab, që shkjo këshu? Mirë, mos i lej gishtat rrugës ti, se shfajon, sa i lej me janë e. Tu qeke ti rrgjo akoma? Tu jam, mas te e si gishti jotë. Gishtu, ma! Gol! Yeah! Pusha gati për kampionët e vërtet. Oh, juhu! Qise ka me kishtat ti, ka me të shumë të të nërshme të kruz gishtat në sy. Mos, Alma. Me t'i këposon njëri që t'mu në mes të balit e t'ja ndaj ato vetat me vizë mes. Mos i dëgjor ta kjo, për ta është rëndësishme pjesmarja për ne fitorja. Një vetullori imi shtrejnë. Ma, jo, për sotin! Ja, shime, i kam vetullat e ndave. Ale, loj, shpejt, e si skako. Hajt, shpejt. Gati. Ale, kampionit e vërtet, nuk flasin për veprojnë dhe ata jemi ne. Ate, do t'a shofim ne! Do t'a shojnë, po si... E papritur vajzat i kapi një dhëmshuri e papar për Riçin, që nga e vërtet që fundi i botës është afër. Shumë afër. A e pse ka shkatila? Ai u vran syti dërdërdër këtu. O, nuk ka problem, Ela. Unë jam mësuar, gjithmonë kështu më bëjnë këto. O, zoti ma! O, Ilda, po që më rrisi pepë për kape se ti mërë përshka këto e demat? E kërëtova më zë gjaku. Po e pe gjaku ti me gotë dhe gjaku. Po më kape më dukë si kurë. Jo, s'ka po bëjmë shpirë, vëdëm fry pak se po përvëllohem. I duhet të përruara të se më shumë keqë, të ti përcasi fyri. Jo, ti e shpirë mi fry ashtu se... Po më djek, pa... Më në tani bë merën edhe mend. Leve se është psikologjike, pa. Lej lojë, pa. Shku se fitojmë ne në fushë. Jo, me jo. Mos u dërzot, duhet thjesht pak akull. Po më qërë më duhet? Thjesht cilësh ata akullin. Po nuk kam ose mërësit ja bëjt për akull. A e të një shi e i tjatë. Mirë që je debil, mirë që je kafsh. Pa luet futbol pa akull, më mërë. O, Ila, pa mos u nxef me mitonin se e zgjithil da të punë. Mire ka, Alma, kemi Ildën edhe. Aman, o, Ilda, sa e mirë që je. Atë falj, zotin, Ilda. Naqë, falj, o, zotin, nuk një qërë bëjt. Unë nuk e di që bëjt në këto rastë, rovë dinot falj në më hanë. Në gjendë të spra, si i thoni, u qëfarë, si veproni në këto raste? Si veprojmë neve, ne e mdalim dhe marim me makinë të rastit dhe ju pimë Riçin e qojmë spitali ushtarak. Në qofse e hedhë dhe i spitali ushtarak mirë, në qofse jo, ndjesë pas të Riçin e fillojmë ljojmë bashkë. Jo, nuk ka problem, ti shpirt, vetëm fryu edhe pak të lutëm. Ore, po që puna për ty, unë luja dhe me një sy më që... O, tash, o, për ty, Mirda. Si, jam shumërënd. Pjasin qokolata dhe këteja, po pjasni peshku. Pjasni peshku. Pjasin truti, shala. Një gati të lukës? Po, po më shpirt që shumë atë. Shpirt, jepi të vdesu, për që jepi moj. Bravo, hap. Vdes. Hamon, ja. Gull map token. E pra të ndëruar miq. Jemi në finale në madhe për eliminator të kupës së futbolit me Zara. Këna o që Zara në dhe sa të zjasë. Ja dhe pak në baron bashkim. Kur të t'jap një dy bashkima barë ku të... Të duke të prifti gomar. Marë vesh me inertila. E pra në fush shohim
dy skuadrat të bëshme si nga shtati, ashtu edhe nga sikleti, të cilat... Duhet të mbarojnë sa më shpejt këtë loj, tapimi birë u buritheut për qefin tonë si zonja, të na plasni shpirtin kjo loj. Na topin e buje i golgjë, duke... E pra të ndëruar miqi, jemi në 82 minutat e fundit të kësaj super sfide. Ha? Për mi qakjeze daje kam. Skuadrat që fale o zotë ildën për Riqin Hudhrën edhe Almën Modeste që mbështetet nga Gjim Patatja duket se po përleshen denjësisht gati-gati në një terror konflikti po shihet pak tendencë për të bërë një loj të ndershme duket se ka filluar loja duket se gjakrat janë nxehur disi e pra kemi një përballje kemi një përballje kemi një Një Për kemi një kërcenim. Ku veni kjo pjako sumaka? Kërcenohen të dyja skuadrat nga njëra tjetra. Ilda, sa po ka kryer një lëvizje të torës në Hëtet. Vizjen e radhës nga Alma. Ndërkohë, që mendoni ju, profesor Kasparov, për këtë lëvizje? Unë mendoj, zonja Natasha, që ty duhet të të bjerë një pikë. Edhe të të ngelja jo torra në pyta tjesë në qave, kokën në qave! Me gjithë të lojë. Presim lëvizjen e radhës. Sha, she, mat. Una pupa kacion! Në episodin e radhës do të ndihni. Do të ndihni mua nëse ju shaj dhe iki me vrapë. Super Bar.